Padyshim sot kemi në studio në fakt drejtorin e festivalit Skupi Festival edicioni 11 më tradicional I cili organizohet. Mirëseerdhët. Mirësugjeta, faleminderit për ftesën në Channel. Knejtësia është dhe jona. Atëherë, besoj se tani jeni pak I zënë me punët, kështu që ju kërkojmë pjesë. Gjithë vitin jemi të zënë, po tash jemi në atë vlugun e punës së madhe ku dinamika e punëve ka vajtur deri atje sa ngadonjëherë harrojmë të ushqehemi. Kjo është. Okej, okay. Mirë, po është një punë e këndshme, besoj dhe punoni me shumë qejf. Pa diskutim, unë menaxhoj atë festival, por nuk më do të thonë në stafin ton ka afërsisht 30 veta të cilët punojnë një periudhë 4 mujore, ndërsa kur vjen muaj I festivalit, domethënë një muaj përpara se të fillojë festivali, domethënë vërtet njerëzit japin një kontribut të jashtëzakonshëm. Natyrisht që e bëjmë me qejf, se askush nuk na çon në zor që ta bëjmë. Atë festival e kemi krijuar përpara 11 viteve, unë me disa shokë të mi, aktorë, regjisor, skenograf dhe kostumograf dhe Ka do njëre mendoj se ja si ka arrit, do më njëmë dhe djetë në duken si kur djeo është formuar, po ai festival sot ka marrë rrugën e vetë, ka marrë formën e vetë, ka emrin e vetë, dhe shpresoj se do ngele gjeneratave tjera cilë do të vinë pas nesh. Kuptohet. Mirë po, të flasim pak të për trupat që do të marrin pjesë, ta është të hymë në thellë. Trupat që do marrin pjesë, këtë vit kemi 2 apo 3 shfaqje ekskluzive, do të them, janë shfaqje, teatri kombëtar I Gjakovës do vi, teatri Kombëtari I Korçës, është me regji Teatri Kombëtar I Korçës, është me regji të Qendrim Rianit, Shtëpia e Bernardo Albës, një tekst fantastik, shfaqje shumë e mirë. Normalisht edhe shfaqja Martir e Teatrit Kombëtar Gjakovës me regji të Fatos Berishës, janë shfaqje që janë përzgjedhur nga shfaqjet Shqip Folse. Dhe shfaqjet tuaja kemi këtë vit ekskluzivitet, do thosha në Ballkan, kemi shfaqjen e teatrit produksionit Jiri Irak, një teatr nga Irani. Është hera parë? Është hera parë që vinë, dhe me thënë, unë mendoj se që vinë në Balkan hera e parë, ne kemi bërë të pamundurën, dheri sa arritëm të kemi një kontratë me to që do të marim pjesë, logaritë një nga teatrot më të mira të Aziz, produksionit, këj loj, dhe me thënë, këj teatr I Jiri Irakut, Pse kemi teatrin Perm nga Rusia, që është një nga 2 apo 3 teatrët më të mira në Rusi. Dhe kur themi 2-3 teatrët më të mira në Rusi, do të themi se Rusia është në vendin e parë, do kështë thënë, të teatrit në botë. Thënë, është një teatr nga Rusia që në skenë mba në repertuarin mba 30 vjetë shfaqet. Dhe me thënë, për 30 vjetë luhen shfaqet në teatr. Ishte vështirë për zgjedhja? Pas taj kemi shfaqen nga Bulgaria, teatrin kombëtar Ivan Vazov, që të vinë në regji të Diana Dobreva, regjizore shumë e njohur, skenën e operane, bile edhe më gjërë. Fati jonë I madhë që këtë vit ky teatr do të hinë në konkurencë, sepse si zakonisht e kanë si regull që ky teatr, gjithmonë kur shkon në profesivale, nuk futet në konkurencë, sepse mba vetëm pak më lartë se teatrë tjera. Do shte dhe kanë drejtë. Pastaj kemi një shfaqje nga Izraeli dhe një shfaqje nga Beogradi, një autori boshnjak, dhe që është mirë gjithë shqiptarët të shojnë, se fletë për shumë gjëra dhe që gëndatë shqiptarëve. Kuptohet. Mirë, po sa ishte e vështirë të sillni gjithë të trupa këtu duke u bazuar se kuptohet ka një kosto? Sigurisht, ne si festival kemi përvojë të jashtëzakonshme, dhe me thënë, për sjellin e trupave në Macedoni. Dhe në këtë vit të këne në festival kanë konkuruar, ne bëjmë një open call për shfaqet, për festivalin, dhe aty këtë vit kanë konkuruar 134 produksionet teatrore, nacionale dhe alternative. Me gjitha të insistimi im dhe stafit tim të ngushtë që jemi për 5 vetësh, dhe me thënë këmi bërë që kemi menduar se kjo është këtë vit, kjo repertori, dhe me thënë është adapt dhe me I miri. Normalisht se, me thonë, ne kërkojmë, gjejmë edhe teatrët kombëtare, si është teatri kombëtar I Ukrajinës, si është teatri kombëtar I Krakovit, Polonisë, ka shumë teatrët fuqishme të cilët, do me thonë, një honorare kanë 60.000 euro, do me thonë, është vetëm 60.000 euro honorare, logaritë kartët avionit e fjetjen e transportin e shumë e radhë, me thonë, nuk diskutohet. Ne kemi borë, si festival për qapi, kemi arritur që të cilin këtu në Për herët në Balkan e sigur që Deutsche National Theater me qender në Berlin, pëthë ne e kemi siel së bashku me Kosovë Infestin,
në 2010-ën, pas të kemi sjell teatrin e Milanos, kemi sjell teatrin rumun, teatrin hungares, nga këto teatrë të mëdha franceze nuk kemi pretenduar, sepse thash janë honoraret stratosferike, domethënë buxheti jon i gjithë festivalit arrin 40.000 euro, 45.000 euro. E ku jemi te buxheti sa i përket domethënë financimit të festivalit? Jeni të kënaqur me ato para të cilat janë lëshuar? Po tani tash duhet të qenë korrekt dhe domethënë i vërtet shumë të madhe. Përderisa, domethënë kjo është 11 vit festivali, domethënë ne jemi mbështetur nga Ministria e Kulturës, falenderoj pa diskutim, do vazhdojmë të mbështetemi nga Ministria e Kulturës, se s'ka asnjë logjik ky festival të mos mbështetet, është më i madhi ndërkombëtar që kontrollohet nga shqiptarët. Dhe mundet edhe më mirë, ha? Po sigurisht. Gjithmonë ka, thonë ne asnjëherë jemi të kënaqur. Po kur të bësh një do të thënë një festival ndërkombëtar që kanë maqedonasit më të madhin në Maqedoni, është festivali MOT që i thon Mladinski Youth Foreign Theater. Thonë ai ka 5 milion denar buxhet, ne kemi 2 milion 800 mijë denar buxhet. Ata as janë as më të mençur se ne, as më të zot, më thonë, shpresoj që garnitura e re do ndryshoj diçka. Pjesëmarrja e shqiptarëve që është në Ministrinë e Kulturës do ndryshojnë diçka për më mirë për ngritje buxhetit, sepse aty janë paret tona, a kupton, më thënë, taksa paguzës shqiptarë. I meritoni. Po, pa diskutim. Po, mirë po sponsorët privat? Është... po më vjen me qesh. Është për të qeshur? Po, është turpi zotit. Një kosisht, më thënë, po të shikoni, thashtë të bëj edhe një krahasim, po të shikoni festivalet Macedonase. Mos futim e festivalit, sepse po e zej se teatri është një diçka shumë më lartë, si sa ca artet tjera dhe ca logarit, për mbi 30 apo derin 50 sponsor kanë festivalit Macedonase. 30-50 sponsor. Ne kemi vetëm qytetin e Shkupit, përveç Ministrisë Kulturës, sponsorët kemi vetëm qytetin e Shkupit, edhe ato, me thonë, me ndikimin e këshiltarëve shqiptarë që janë qytetin e Shkupit. Më thonë, shpër tartë turp, du me thonë, është për të tartë neveri, du me thonë, mos interesim total, ndaj kulturës, sportit, kujdo që ofshë njerëzit të cilët duhet të mbështeten. Nuk po flasë se duhet të mbështetet vetëm Skupi Festival, duhet të mbështetet Festivali Tetovës, Festivali Kumanovës, Festivali Dibrës, Festivali Strugës, dhe me thënë, po deri në atë shkallë sa të t'japin edhe 100 euro, 200 euro, dhe me thënë, është e çuditshme. Ndërko, është një dhimbje e madhe, po të ndëgjosh se firma dhe kompani shqiptare apin 5.000, 10.000, dhe në 15.000 euro në festivalet Macedonase. Është çuditshme. Është vërtet kjo? Jo, ku të them me... Unë kam 25 vjetë dhe... I keni shkuar ju të vë... Absolutisht. Vë kërkoni? Absolutisht. Dhe? Po të them me bindjen më të madhe se nuk po flasë vetëm për vete, këtë po flasë për gjithë po flasë. Po, po, në përgjithësi. Dhe është një turpi madhë, dhe kam fakte dhe argumente që kompanit dhe firmat e fuqishme shqiptare në Maqedoni nuk e sponsorizojnë kulturën dhe sportin, artin për gjithësi. Kam fakte që... Për shqiptarët, po, për shqiptarët, po. Kam fakte ku thuhë, ku kanë dhënë 5.000, 10.000, 15.000, deri 20.000 euro, më thonë, sponsor. Më thënë, është për gjuna, është e turpshme. Më thënë, zdi që atë themë. Po, mirë po, përsëri ju prapja dilni me ato... Po, ta një ju dhe lidhë me një fjalë populore këtë punën e dalëmës, dhe më thënë, dikush ha mish, dikush ha supë, dhe më thënë, ti dhe ja dalësh, e kuptonë, nuk do vdesish. Po, pse gjërat mos jenë më mirë? Kjo është e gjitha. Unë kam shumë shpresë se gjërat do ndryshojnë për mirë dhe shohim. Po, shpresojmë dhe ne. E theksuat se ekipa juaj nuk është pak, është mbi 30 persona. Po, këtë vit është 28. 28, po. Okej, tani do ndalemi pak në fakt tek agendat, flasim se i përket festivalit. Fillon me 12 tetor, mbaron me 18. Si do e bëni hapjen? Po, hapja si zakonisht në çdo vit e hapim në qendrën kulturore për të rinj, apo siç njihet MKC në Shkup, për shkak se Teatri Shqiptar i Shkupit, aty ku e ka vendin e festivalit, Teatri Shqiptar i Shkupit është në renovim e sipër dhe shpresojmë që këtë vit do të renovohet dhe vitin e ardhshëm ne do të jemi aty në shtëpinë tonë. Do të hapen në qershin e vjetër me datë 12, që është shfaqja e Qendrimit Merianit, tash nga teatri i Korçës, i cili, më thënë, ka shfaqje luhet për jashtë, nuk luhet në skenë. Po, është një si një objekt, janë gjithë vajza, e kam parë shumë e bukur. Shtëpia Bernarda Alba, si aktore shumë të mirë. Dhe
Pas e do të vazhdoj në qendrën kulturale për Trinku, do të filloj me teatrin rus, teatrin e Kosovës, teatrin serb Izraelit, bulgar dhe teatrin e Iranit. Të ndalemi pak tek ajo, tek publiku, në fakt, kuptohet se janë një inspirim për ju. Është bërë trendi momentin, thojza, ta themi që nuk kanë shumë interesim njerëzit për teatr. Si do ta menaxhoni këtë pjesë? Po ne si zakonisht kemi publikun tonë në festivali, që gati e ndjek çdo vit, po kjo nuk do të thotë se gjithmonë është mjaft. Do të thonë ne duam që të kemi publik. Pse ky mos interesim për teatrin? Po faj pak është edhe i gjithë neve që jemi menaxhojmë festivalet ose teatrot ose gjithë, jo gjithmonë ka faj publiku. Se mund të ketë gjithmonë faj të publiku. Ndoshta flas për gjithësi për teatrin, s'po flas vetëm për festivalin, ndoshta ne nuk e kemi gjetur fillin, domethënë se çfarë kërkon ky publik të shohë. Mirë, po ju keni sjell lloj-lloj. Nuk po flas për festivali, flas për gjithësi. Nëse po, për gjithësi flas dhe. Ndërsa festivali është ndryshe. Ne jemi festival që si jemi profilizum, në me thënë të shikosh vetëm dramë, komedi ose tragikomedi, të këne shenë të gjitha zhanret, po më shumë jemi festival që po shkojmë ka festivali dramës, do shta vitin e arshën do të profilizohet që do tjetë festivali dramës. Si me ndoni, qëfar do publiku shqiptarë në Maqedoni? Publiku shqiptarë në Maqedoni do një super informim se qërë ndodhen, nuk e di kjo pse zbohet. Thash, dhe me thënë, më pak fajtores, hiq fajtores publiku, pa diskutim. Do shte nuk dim ti imponohemi, po ka do njëherë, qëfar do? Tjeni të sigur që publiku do shfaqe shumë të mira. Për këtë tjeni shumë të sigur. Se bon vaki, vjen një shfaqe, ku bon argjime shumë dhaja, publiku del në mes shfaqes. E lëshon shfaqe. Dhe me thënë, a është dështim ajo, në thejza? Po jo, nuk është dështim, të shi, ne kemi pasur në... Ne ka ndodhë që kemi pasur shfaqe që se kam pëlqyrë njërëzit, pa diskutim, nuk... Kemi pas një lojt teatri që tash është trend në Europë, teatrit nudo, teatrit të zhveshur që njërëzit paka shumë nuk se kanë qef. Ne vazhdojmë t'jemi ati ku jemi, jemi për ta... të paktën për teatrin që vjetë tek ne, për teatrin, po jo për teatrin nudo, në më thënë e kanë leshu. Mirë po ka pas edhe një shfaqe tjetër e cilja ka qenë poet njëjtit lloj teatri, që se kanë leshu, e kanë shikuar dërin fund. Në më thënë, njerëzit kërkojnë shfaqe shumë të mira. Kjo është, më thënë, kur jep një produkt, kur e sel një produkt shumë të mirë nga jashtë, dhe njerëzit arrinë, nuk e detyron, po e detyron shfaqja e mirë, loja e mirë aktorve, gjitha elementet e një shfaqje që të shikojnë. Okej, të ndalemi pak të karjera juaj. Ju keni mbaruar për aktrim në Shqipëri. Dhe vitin e kaluar e keni luajtur Macbethin nga Shakespeare-i. Një vit e gjysëm, okej. Mirë, në përgjithësi, do me thënë, ky personazh vdes do me thënë në fund. Zakonisht këtyre roleve u druhen aktorët, ju si e pranuat këtë ofertë? Me thonë, kjo është një histori shumë e gjatë, që nuk, dhe me thonë, duhet me orë të tërat flasim për procesin e fillimit punës rolit. Apo shfaqes Macbethi që kemi bënë të atërin në Shkupit, me thonë, kur të them, duhet orë të tërat flasim, ka shumë histori nga më të ndryshmet. Ekziston kjo legenda që aktorët druhen të luajnë këtë rolë, shumë ka thënë dhe regjizorja që i undodh gjithmonë kur luhet Macbethi në një teatr undodh diçka e keqe aktorëve apo stafit të teatrit. Kjo mund ka ndodh, i ka ndodh dhe regjizores kër kemi luhet, po nga që dëshira jashtë zakonshme që ki rol të shkoj jashtë normales dhe të kaloj ato të thënat legendat se këtu vinë magistricat, këtu vinë ata shpirtrat, këtu vinë... Koflarët, ha? Po më ka ndodhë, dhe me thonë, unë bashkë me regjizorin kemi borë një super ndeshje dhe të këthimit nga Kroacia, edhe nuk e di vetë matematika e zotit lartë që ne jemi gjallë, dhe me thonë, kemi kërcira 50-60 metra vëvetur dhe nuk kemi pësur asë gjë. Pastaj, djali imi vogël, dhe me thonë, ka vra... Ka bërë edhe e një tip në deshje, po kësho me biciklet, dheri në 60 metra thell, ka shku dhe ka shpëtuar
edhe regjizorja ka patur një incident të tillë. E gjitha kjo në kuadër në kuadër në kuadër të 4 muajorit të cilën kemi punuar shfaqje, kanë ndodhur gjëra të tjera, por kanë qenë që gjëra që pak të rëndësishme kanë qenë, thonë është ajo super energjia negative që ekziston te kjo shfaqje e cila punohet. Interesante. Shumë fakt një diçka duhet të kisha patur shumë guxim fakt që e ke pranuar këtë. Unë rolin kam fituar, do me thonë, casting në teatrin, kur është borë castingu i shfaqjes. E di që regjizorja më ka thënë, atë ditën e parë që unë jam zgjedhur, më ka thënë se do të hecim në teun e thikës. Dhe duhet të mbyllet, Muçi më ka thënë që duhet të mbyllish gojën. Nga tani e deri pas premierës, do me thënë, ka qenë 123 ditë punë, që unë, thënë që kam kaluar edhe rrugovës, edhe gjithë durimtarëve më të mëdhej në botë. Puna, puna me të ka qenë përvojë jashtëzakonshme. Do e luashit edhe njerë? Ne kemi qenë disa festivale në Turqi, Macedoni, Kosovë. Unë mendoj do t'ishte pak edhe një jetë e tërë që ta luaj çdo ditë. Thënë super i dashurum në atë rol. Kështu që nuk dorëzoheni as pak? Jo, kur, unë mund ta luaj, po të një epizod jetë edhe 80 vjeç, 90 vjeç. Mirë, atar. Jeni ju punësuar në teatrin e Shkupit. Si e vlerësoni ecurin sepse aktualisht jeni pa godinë? Po të themi se gjithmonë fajet i ka politika, unë vazhdoj të mbështes këtë që fajet gjithmonë i ka politika. Thënë duhet të përshëndetur drejtori të teatrit, me që kam dhe mikë, për çapjet pa fundë. Gjatë tyre 3 vjetë e gjysë apo 4 vjetë që po bënë, që ajo ai teatër të marrë formën e duhur. Që i ka fajt politika nuk diskutohet. Dhe njerëzit të cilët nuk e kanë përmbushur, pak në me thënë, ajt po ta zemi shumë thjesht fara, këpëton si ne gjithmonë themi krasojme shqiptarët Macedonët. 6 teatër kam bënë Macedonësit për 10 vjetë. 6 teatër. Mos flasë për palate kulture, mos flasë për muzeje, mos flasë për atëve. Më thonë, unë shikoj dita ditës, gjithmonë njerëzit e drejtojnë, dhe më thonë, njerëz ndoshtere që nuk kanë informacion, njerëz që nuk e dinë se që apo ndodhë, njerëz e drejtojnë gishtin, drejtojnë ka drejtori të atrit, cili nuk ka pikë fajs, e së mund të ashe se shpinë e vetë të ndërtojë të atrin, dhe së mund të ashe se kërqovën, vendin për të ndërtu të atrin, ose së mund të ashe se të tovën i qitet, ose një lagjë, kush dhe qoftë. Më thonë, njeri po bënd të pamundron që ajta atër të bëhat, po gjithë shkanë varët nga bugjeti që lëshonë dhe të financat që lëshonë për ndërtimin e të atër. Më thonë, tash po shpresohet dhe me thonë me të madhe dhe gjërat kanë, mese kam pa, kanë fillu të ecin në barë dhe me ndohet deri nga djetori që të mbaroj. Dhe shqyri zotit dhemi shpinë tonë. Pa, dhe të aksoni, pa. Por duhet, shumë seriosisht, nuk puja bëj qefin drejtorit, seriosisht duhet falenderohet për këtaj. Ka bo një pun të madhe. Njerëzit nuk e dinë se sa punë e madhe të ndërtojsh një godin, të atri. Mështë të jashtë zakonshme, ja? Dhe të bashkë për gjithësi për ta gjithashtu. Pa diskutim. Okej, shqie qarë që kove të fundit, serialet janë bërë tem e momentit, si o Samir, Andej Këndej. Mirë po, ju u bërët pjesë një seriali para 7-8 viteve, ku luajtët rolin e një tetovari tipik. Kafeneja jonë, për ndryshe. Po, atër këshu, aji serial ka qenë një nga serialet më të shikuara në hapsirën bashkëshqiptare, të pak të në Kosovë dhe Macedoni. Që e kërkuan dhe të rikthehet, përsëri. Po, ndigjo, edhe këtu këne kanë filluar serialet, tashtë të shpeti të fillojnë disa seriale, është mirë që të mbështeten këta njerës, këta producent, këta regjizorë të cilët duhet të bëjnë. Ne jemi fillimet e këtyre punve, tash shkaku njerësit, kompanit, firmat e fuqishme, si kur nuk kanë interes, më thënë më shumë interes ka të japë një këngëtare, 20-30 mirë, ose 50 mirë, një cecë atë dhe, ose kush do të qoftë, se më shumë cecës japë, këtire këngëtare turbo folgu të serbu apun pare, vetëm të hanë me një dark me to. Unë mendoj se është mirë që të mbështeten, dhe me thënë njerëzit të cilët, se si janë vetëm unë producent, ka 7-8 producent Macedoni, duhet mbështeten njerëzit. Për këtë, do me thënë, ka ndalesat serialeve, fillojnë Macedoni dhe ndalojnë, apo? Po ndalojnë, normalisht, sepse po të tregoj një histori të hidhur, time, një, dy, tre të hidhura, do me thënë që
ti, bën 20 epizoda, ke një kontrat, ke një marveshe, kohën që duhet paguhen njerëzit, kohën që duhet gjithë shkat mare fund, dhe me thonë ti pret një vit e gjysëm. Dhe pastaj fillojnë ato procedurat gjyqësore, që fillojnë përmbarusi, që ti merë fund, gjithë shka. Njerëzit dhe me thonë, po ja, po u bëj apel këtyre njerëzve, që meren me biznes, kryetarët bashkive, pak të shqiptare që janë në Maqedoni, të imbërshesin këta njerëz. Vërtet se nuk i marrin të gjitha të pare dhe i futin në gjepo, po bëjnë diçka kreative, diçka interesante. Do të mbështetën këta njerëz, kush do qoftë? Po, ndoshta të krijohet një serial si Osamir dhe në Maqedoni? Po jo, pak e rëndësishmë është Osamir ose Kafeneja jonë. Po. Më thënë, ka seriale tjera që mund të bëhen, po pse mos bëhen 100 epizoda? Diçka të bukur, diçka... Dhe në vend të asaj, në fakt, në vend të serialjeve turke të shifen ato? Të serialje turke në e mosi mirë mëngjes, mirë dita, duptonë, më thënë, unë kam problem, nuk kam problem, sepse unë nuk ja kam daluar këshu repësish, po unë i shofë mitë e mi, dhe më thënë, që nga djali që kam 7 vjeç, e të vajza që kam 14 vjeç, më thënë, ajo ka filluar të komunikoj turqisht, vajza ime e madhe. E kam suar gjuhën? E kam suar, po mund të them, unë kam një, unë nuk kam dëbules për gjuhën turke, e kuptonë, edhe, po më habit ajo se si ka që thellë kanë deportu serialet e fëmijët. Më thënë, po të mos jetë, sepse unë dalë më gjezë nga shpia dhe këthejmë vonë darë këshpi. Gjithitën jam në punë, po të mos jetë, po të mos jetë bashkëshortja ime, dhe me thënë ata fillojnë të thonë merhaba. Merhaba bura, oke. Kjo është të mërshma, është të mërshma. Po, mirë po është një diçka cilën u aservojnë thjesht mediat. Po kjo është problemi, se ne s'kemi që usërvojmë, dhe më thënë, serialet tona nuk përkranë, ajo nuk përkranë, dhe dhe të rrimisht do shojë njerëzit diqka. Kuptohet. Po të dalish me një kafe, me një lagje, ku do të qoftë, të fshatit apo të qytetit. Më përgjithësi, qërboni kjo, qërboni ajo, feju, u dalë, e zeli. Mirë, dhe si për fund, muaj shtator njëtë si muaj i teatrit, sa japim kontribut, jo vetëm për një muaj, ne duhet japim gjë gjithë vitin, mirë po pasi që është theksuar këj muaj si i teatrit. Po, hajdeni ma shumë teatr, shifni teatr, sa shifni seriale turke, braziliane, hajde shifni teatr, vërtet hajde shifni se keni qëfar të qohesh. Dhe në qofë se vjen një teatr nga Irani me një festival, si që është Skupi Fest, se vjen një teatr nga Irani, ti nuk ke mundësi absolut asë njerë kur që është dhe me thënë, nuk po i bëj publike hargjimet tona, sepse nuk dhe ishte etike, po dykush ti marë 2-3 mil dolarë që këtë asho një shfaqje në Iran, e ka të pa mundu që këtë asho. Dykush edhe mund që këtë asho. Janë të pakt ata njërës. Po shumë pakt janë ato. Po dhvije një shfaqje nga Izraeli, dhe me thënë, ja po të regoj se është aktorja me mirë në Izrael, 7 herë është gjithë aktorja me mirë në Izrael, a i që të dhvite këne. Është ka një diçka që ajo është aktorja me mirë në Izrael. Ka një performansë shumë të mirë. Ose teatri Mosta që është në Pern, është teatr fantastikë. Më thënë, hajde shifni teatri se vërtet keni qërë shifni. Dhe me thënë, s'keni ku ti shifni. Po. Nuk po flasin për teatri që kemi për rreth këtu në Balkan. Është diçka e veçantë. E veçantë, po diskutim. Me qëfar po mereni për momentin? Përveç festivalit, kuptohet? Si do e përmbyll një 2017? Përveç festivalit, dhe me thënë, shpresoj të filloj në një rol në teatr, ati ku e marrë rogën. Ndoshta dhe shkojmë në një festival me një shfaqe. Këto ndoshta janë sigurta, mirë, po nuk i... Jo, nuk janë sigurta këto. Oke, po. Nuk janë sigurta. Apo nuk do një t'i zbulonim, pak. Sigurta është do shkojmë. E. Shpresoj të filloj me dhe dy produksione të serial, dhe me thënë dy prodhimet serialeve shumë shpejt, që nuk du t'a bëje emrin publik, se shpejt një serial do t'filoj të imi të jepen televizion, edhe normalisht me njerë në bas festivalit, me 18 tëtor, me 19 tëtor filon selektimi dhe puna për festivalin tjetër. Kjo është me e bukra, në fakt. Okej, tani është kohë që të ndjekim një blog promush, do të rikëthemi pastaj për ta vijuar për sëri bisedën. Rikëthemi në pjesën e dytë e emisioni, tani është kohë për rubrikën e zarfeve. Atër,
zotri Buzbajdin, për ju është tëre apartë, më thënë që vini në emision, ne kemi një rubrikë zarfesh. Po, atëre për para se të bëjmë rubrikën e zarfesh, sepse më kam borë një gabim, një lëshim fatal sot, do duhet të them. A thjesht nga jo që... Duhet të them se përveç Ministrisë Kulturës dhe Qytetit Shkupit, ne kemi sponsorin general të Skupi Festival, është T-Home, për Telekom MK, T-Mobile, i falenderoj publikisht. Po, pa të cilët ndoshta nuk do mund të... Po, në kanë zhitë shumë problemet në dhaja. Seriozisht, i falenderoj shumë për mbështetjen që në kanë dhënë këtë vit. Ju shpresoj që në të ardhme në bashkëpunojmë, shpresojmë që T-Mobile apo Telekom MK të ka borë një goditje të veçantë këtë vit në mbështetjen që ka borë Skupi Festivalit. Ne po rritemi si festival, shpresojmë që vitin e ardhshëm të rritet edhe buxheti nga ana e T-Mobile-it. T-Mobile, këtë do të them? Atje po, ose këtu është kamera. Po, okay, T-Mobile, faleminderit shumë. Okay, mirë, atëherë. Vjojmë tani me duhet të falënderojmë tani edhe pas ditën, apo? Po, pa diskutim. Pa diskutim. Mirë, duhet ta zgjidhni njërin nga këto. Po, kjo intervista më duk shumë kështu karrierë shumë normale dhe ka ndonjëherë edhe njerëzit harojnë kur shkojnë punën. Kuptoj, po, shumë normale. Ndonjëherë edhe unë pyetja ti haroj këtu. Duhet ta Ja, apo përgjigjem vetëm, mos u bë. Mirë, zgjidhni njërin nga këto, edhe unë do ta lexoj. Ka një fjali. Tani shkon pak më atraktive të bëhet intervista, sepse deri më tani folëm seriozisht. Atëherë, mësot mos e shkatrosh me fjalë atë çfarë ke ndërtuar me heshtje. Mësot mos e shkatrosh me fjalë atë që ke ndërtuar me heshtje. Ju, flisni më shumë me fjalë ndonjëherë ose heshtja flet gjithçka? Jo, unë jam, si zakonisht, jam shumë lafazan, foli shumë, por nuk i kam lafe me të keqë ndonjëherë dhe i lëndoj njerëzit, pa dashje, di dhe të kërkoj falje. Kjo është me bukra? Po, jo di, po shpeshe bëj, që kërkoj falje. Po. Me thënë, më shumë falje në këtë botë, i kam kërku gruës teme. Se, ke lënduar? Po jo, e kam lëndu. Do me thënë, kujdi, a është 101% e jetës time që njemi bashkë ma ata. Me thënë, pa ata nuk e di si duke shë funksioni. Bravo, një mashkull besnik dhe i sinqert. Besnik, po ta pesë shumë së ti me thotë, jo, kjo është besnik, po. Po, ama, ku e di, kërkoj familjes time, cilët më kanë bështet nënës dhe babës tim, cilët më kanë bështet pa rezervë. A di qëfar dhe të thëtë pa rezervë? Më thëmë, kur them, pa fund. Në fakt, prindët janë të vetmi të cilët të duan pa interes. Ku e di, unë mendoj se prindët e mi janë të veçantë. Kur them të veçantë, gjithë qka kam borë që unë ndjehem mirë. Kur them gjithë qka, ne dim gjithë kushtet tona, ne të pak të njetojmë me një lagje, reqicë, ku quhet. Pa, jemi dhe... Edhe... Ku di unë? Duke të reqicatit dhe të njejtë. Jo, ato për mu ka qenë gjigantë. Jeni djali vetëm? Po, djali vetëm. Pra ndaj. Edhe unë, se di, me asë një sensë më të ndalë borgjit. Kuptohet. Mirë po, do u akompenzosh fëmive të njejtën, apo? Shpresoj. Okej, mirë. Sa atëherë unë një palë patika ku mblem 2 vjetë, tash një palë atlete blenë, ka 3 palë blenë, një vjetë për si cëllën. Mirë atër, duhet të zhidhi njërën nga këto, që ka vetëm një fjallë. Po, po, oke. Ta shofim, oke, qëfar ka. Nisja. Nisja nuk kupton, do me thënë, nisja e këti festivali, nisja e aktrimit, nisja e shfaqes. Po. Sa është e vështirë t'ja nisësh një diçkaje? Po, unë mendoj që së është vështirë vetëm që fëse ke besim të vetja edhe të bashkëpunëtorët. Thënë, rëndësishme unë bashkëpunëtorët që uja ta njerës, ata miqë, ata, thënë, që kur e këthej, nuk, dhe me thënë, kur eci me dikant bashkë, kur pas mej është një shokë edhe unë asnjëherë nuk e këthej kokën brapa, se s'kam nevoj ta këthej kokën brapa, se di së është dikush brapa meje. Në thjesht është besimi, dëshira, vullneti për të bo një diçka, dhe kjo nuk rasot me asgjë. Po. Okej. Mirë, kaluj dhe kjo fas. Do kaluim tani tek pauza e dytë, do të ndjekim dy këngë, ose dy pika muzikore, dhe pastaj do të rikthehemi në pjesën e tretë,
të vijojmë me rubrikën e fotografisë dhe pastaj do ta përfundojmë me pyetjet me spec. Okej, fillojmë atëherë. Por ndryshe për gjithë ata të cilët tani janë bën pjesë e emisionit, kemi zotrin Muzbajdin Qamilin, të cilin po e shihim intervistën apo? Po vetëm edhe pak baklavë të shpata. Si haruat si e vdi. Okej, në fakt, herën e ardhshme do ju presim ne, me baklavë shpije. Shqyqojnë fotografin e parë, ishte vështirë ta përzidhni të fotografin tuaj më të veçant? Okej. Ha. Uf. Emocion, forcë, sukses. Gjithë shka në një fotografi. Mendime, dhimbje. Kur është realizuar kjo foto dhe ku? Kështë realizuar në Shkup në teatrin shqiptar, në teatrin e komedisë gjatë provëve të shfaqjes Macbeth. Edhe është bërë fotografi... Ja, kështu kam qenë duke u përgatitur për prova dhe... është bërë një shkrepje me telefon. Edhe, kujti, më duket një nga fotografit veçantër. Kjo është me telefon? Po. Mirë po është si profesionale? Po, diqka super profesionale. Nuk e di ndoshta është edhe përpunume, sepse unë s'marr vesh shumë nga kjo punë të teknologjisë. Po, mendoj se është një nga fotografit më të bukura të mia. Jeni para provave, apo? Po. Duhet të jem para premierës? Po, sigurisht gjatë procesit provave, para premierës. Mirë, është ajo prova generale në fakt që realizohet. Edhe unë jam marrë me aktrim, pak a shumë, e njohë këtë botën e aktrimit. Mirë, kalojmë tani tek fotografia tjetër. Kjo fletë më shumë në fakt, sepse kemi përzjedhur dy fotografi sot që ti komentojmë. Tu qëfar dhe thoni? Për natërishë, është familje ime. Këtu këmi qenë një restoran të në të tovë dhe këmi dalë gjithë bashkë. Mendoj se... është gjithë qka që kam, pasurja me madhe, natërishë se nuk e di se di isha ndjerë, mos ishin ata. Nërsa të bjonde në ty që është afër me e dhe me thonë e falenderoj pa fund. Me thonë, shpesh ajo është edhe grua, edhe burë në të shpi të kun, është baba, nën, shok i fëmive, sakrifica pa fund. Më thonë, sakrifica pa fund. Ndërsa, për fëmijët, më thonë, të flasësh e tepërt. Njënë gjithë qka që kemi, unë dhe bashkëshorë që jemi. Jam pak fëmijë çuditshëm. Jo si jam fëmijë e një aktori dhe janë çuditshëm, po këshu, Shqipëri thonë, prerjen e kanë çuditshme dhe janë... Fëmijët lezeqëm, jam pak të lëvizshëm, po me gjitha të janë fëmijë shumë në barë dhe janë shumë mirë me mësime në shkollë. Kjo është më. Kjo më gëzonë për ata. Po. Do bëjt në njërje aktor? Si mësi, këta tret të mëdhejt dhe me thënë nuk kanë do një interesim, vinë kanë qefë të vinë të shikojnë shfaqet, dërsa i vogli më pyet në detaje për çdo rolë, ose film, ose... Shfaqen në detaje më pyet dhe si duket, dhe me thonë, a do botë, nuk e di, mund t'i kryja asaj rrugës. Mund t'i kryja asaj rrugës, po. Se ta, dhe me thonë, është... Ka lujt në dy filma, në moshën 6 vjeqë, dhe im besoj që është i mirë, për moshën që ka është i mirë. E veqonë më shumë se tjerët pëse meret me aktrin? Të pyetë se zakonisht fëmijët kënde do ma shumë, se unë ja kam bërë këtë pyetje pa bitim. Ta shi të gjithë thoni, vogli duhet ma shumë. E po, një mund që jam e vogla. Po, sigurisht i smetit i do ma shumë. Dhe, ma shumë. Të gjithë e kanë veçantinë e vetë. Po, në fundit fëmija është fëmija. Fëmija duhet ma shumë atër kur fëmija... Zotë më si aqoft asku e asni të keqë, kur fëmija sprovohet me diqka, dhe ati shifet dhimbja e madhe. Se gjithë më këshu, kur janë hare, lumëturi, ecin, shëtitin, mësojnë, gjithë jemi të gëzumë. Po dhimbja shifet aty. Dhe, ku e di, mende si janë fëmijët në barë, kjo është. Kjo ju bënd të ndjeni krenarë, në faktë. Krenarë, jemi
krenar. Nuk bëjmë probleme ose diçka. Po jo, të vogli janë të vegjël hala, domethënë krenar, po inshallah do Zoti ndjehem krenar me ta. Në të ardhmes janë të vegjël, por thonë nuk kanë ndonjë karrierë, janë vogël, të vegjël po. Kanë ende kohë. Inshallah do. Mirë, tani është koha që të vijoj me rubrikën e fundit, rubrikën e pyetjeve me spec. Okej. Okay. Jeni i gatshëm të filloj? Po, po, tjetër. Atëherë, cili është politikani më i veçuar sipas ju shqiptar? Në përgjithësi, në bashkëkombëtar? Po. Pa diskutim Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë. Brams. Edhe unë e pëlqej shumë. Çfarë ju ka ngel peng një jetë? Dy tre pengje kam një jetën time, një nga ata është që njeriu që si kam kërkuar falje, jo se s'kam dashur t'i kërkuar falje, por nuk kam arritur t'a takoj për t'i kërkuar falje. Peng. Shpesh e kam menduar se peng e kam pasur, pse s'kam shkuar, pse s'kam ndetur në Tiranë t'jetoj, po mendoj se më mirë që kam ardhë këtu. S'kam ndonjë peng. Këto, në përgjithësi. A ju mjafton rroga për një muaj? Jo. Asnjëherë. Asnjëherë. Mirë, a mund t'i jesh zëri popullit me aktri? Pak e vështirë është këtu tek ne t'i jesh zëri popullit me aktri. Tek ne mendoj se kujdi, unë se shof ashtu. Ne sigurisht që përçojmë gjithmonë një mesazh. Nuk tonë, ta atri është mesazh në fundit, po kujdi. Ndoshta nuk, ndonjëherë bazoni edhe tek situata shembull momentale, mirë po ndonjëherë mund të jepni edhe ndonjë mesazh të përgjithshëm, jo se bazoni në aktualitet. Po sigurisht. Okej. Okay. Sigurisht. A mendon se ka dalë Dajaku prej xhenetit? Jo, me rrenë kot, më bëhet e kot. Rrenë kot. Po. Okej. Okay. Cila është frika juaj më e madhe? Frika juaj më e madhe. Frika juaj më e madhe sigurisht që i frikon vdekjes. Keni frikë. Se s'ka njerëz që s'ka ka frikë vdekjen. Tërmetet, vërshimet. Me çka do mund ta veçoni aktrimin? Çfarë ka diçka? Që ndoshta ju si artist vetëm e shihni ose e ndjeni. Ku e di, të jesh aktor, do të thonë do do të flasish me aktorin, se sa njerëzit nuk e di se sa e kupton se sa i rëndësh ky profesion. Unë mendoj se është profesioni më i rëndë. Jo, unë pa diskutim që është profesioni më i rëndë që ekziston, të jesh aktor do të thot të jesh i zgjedhur pak më ndryshe nga të tjerët, të japësh një mesazh të fuqishëm, të përjetosh shumë gjëra, shumë karaktere, shumë role. Të jesh aktor, më thon, është të ketë dhënë një dhuratë shumë të madhe Zoti. Të shika aktor dhe aktor. Po, dalloj. Po. Cila është fjala që e përdorni më shpesh? Unë si natyrë jam kështu pak revolucionar, jam ka dënjerë edhe përdori fjallor që zduhet përdoret, por gjithmonë në kuadrë të asaj të mirës, jo të keqës, fjallën që përdori më shpesh, për shëndetje si e. Ta, nuk e ndo një frasë kështu që njerëzit njohin për atë fjallën? Po ka shumë, po tash nuk mund të llogarit. Nuk të kujtohet, mirë. A kishit punu diçka tjetër përveç se të qenurit aktor? Po sigurisht. Për shembull? Për shembull, do kisha pas shumë qejf, domethënë, megjithëse i vogël kam punu, po ti kisha mundësitë e mia, domethënë, do kisha dashur shumë të theqë një fermë bujqish, më thonë, kemë një fermë bujqësore. Po, natyrisht të kemë kushtet, jo kushtet që i kemi na, dhe më thonë një... Një diçka pak më moderne, ose... Dashur, dhe më thonë, kujdi, mendoj se është një profesion shumë fisnik, shumë i ndershëm, shumë i drejt, shumë i sakt, nuk përzjet më asë një send, nuk përzjet asë me politika, asë me dalavere, asë me rena, asë me mashtrim, është djersa e balit, i themin e paf, gjithçka fitohet me djersë. Kujdi, do shte edhe tregtar, do isha bo, kujdi, se dy. Po. Mirë, në Petkun e cilit personazh do dëshironi të ishit në rol? Pyetje pak e vështirë, po, kujdi, ka shumë. Zdo të veçonit. Po. Cila është ajo një diçkaja që e mbani mend nga Tirana? Tirana ka njëmi numra.
nuk ka një, dhe më thënë mund të rridisht 1000, dhe më thënë Tirana në një diçka, qytet shumë liberal, qytet fantastik, qytet që dashuroj pa fund, ka shumë. Ka shumë. Ka shumë. Mirë, po mbani mend shumë gjëra, kuptoj, periudhën më të bukur të jetës, besoj se e keni kaluar atje. Po, në Tiranë se ndrojmë asë një qytet botës. Edhe këtu futi dhe këta qytetet e mdhaja në botë, që unë se kësha ndru asë njerë. Do doja që një periud shkur Tiranë, të tova tjetë si Tiranë. Mm-hmm. Të tova si ka humba jo qytetaria, i ka humba jo rafmeti pas shpirtit, ashtë po flasë me këtë gjuhën popullore, një miku im politikanin ndjerë, thoshte, në të tovë tani kam plasur gypat e kanalizimit, kështu që tha dhe të shkoj një 15 apo 20 vjetë që këtë qytet prap të marri ato që u fillu të ndërtohet. Mm-hmm. Këtë i shpresoj me shala, do zoti i afrohet Tiranës. Shpresojmë. Unë dua vërtet këtë shumë këtë qytet, krenohë me këtë qytet. Këtë qytet kanë zjerë njërës shumë të mdhej, qytet është fantastik, është i veçantë nga qytetet e tjera të Tetove. Po thon kur jam dikund për jashtë ose e them me krenari që jam prej Tetove. Kjo është qyteti i elitës 5, kjo është qyteti i dy universiteteve, është, më thon, kemi gjithçka. Mhm. Dhe si përfund e keni pyetur veten ndonjëherë kush jam unë? Po, disa herë më shpesh kam folur edhe me veten. Se njerëzit nuk të duket e çuditshme, e kupton kjo, si thon folën me veten, nuk është mirë me mendën ky. Po un kam folën me veten, seriozisht e them hapur. Kush jam un? Kush jeni ju për shemb? Un jam Muçi, një aktor. Njëri që ndoshta fjala optimist është shumë e vogël të them, unë jam më shumë se optimist për çdo gjë. Mm-hmm. E pëlqej rregullin, e pëlqej profesionalizmin, të çfarë do lloj sektori të jetës. Mendoj se dua të ndihmoj njerëzit aq më sa mundem. Mbi të gjitha e dua drejtsinë, kjo është e gjitha. Më thonë, duhet bërë çdo gjë që mos i jepet mundësia njerëzve të paaft, mos i meritojnë nga para të postet që diqme që janë, duhet të... Thënë është mirë që në kohën e caktuar, në vendin e caktuar, do të njëri i caktuar. Kutaj. Përkrah njerëzit e aftë, njerëzit të cilët do të flasin për të vërtetën, për drejtsinë. Mm-hmm. Kjo është. Okay, faleminderit, ishte kjo edhe sa i përket emisionit të pas ditës. Suksese, ftojmë dhe njerë publikisht gjithë që t'jem pjesë e festivalit, në fakt, Skupi Festival, ku do mbahen nga 12 deri më 18 tetor. Po, në qofë se mund të them edhe diçka, po? Dhe ftoj gjithë publikun, shqiptar, dhe jo vetëm shqiptar, të vinë të ndjekin festivalin, se vërtet kemi shfaqe fantastike dhe janë gjëra që nuk mund t'i shohin, s'ka mund si t'i shohin. Dhe ne këtu vërtet i themi se këtë vit kemi zgjedhë një program fantastik dhe pa mbështetjen e Ministrisë Kulturës dhe T-Mobile MK, do të thënë nuk do të arrihej kjo. Dhe edhe njëherë falenderoj Special Ministrinë e Kulturës të Republikës Maqedonisë dhe T-Home, T-Mobile Maqedoni për bashkëpunimin. Unë ju falenderoj që ishit këtu. Suksese. Faleminderit. Gratë që ishit mirë.